Partitë politike më në fund të arritën kompromise dhe për kompetencat e ministrit të brendshëm. Deri më 31 gusht do të duhet të takojnë liderët e partive që të caktojnë datën e zgjedhjeve. Shkarkohet nga detyra e prori DSK-s Goran Gryovski, dyshuar i kryesor për shkatrimin e pajisjeve për përgjim. Specialia ka marrë në pyetje dhe kreun e manastirit. Banorët e lagjës Dardania në Tetov kanë protestuar para objektit të komunës duke kërkuar largimin e deponisë ilegale që ndodhet në hyrjet e qytetit. Ekspert i çështjeve ekonomike Abdulmenaf Bexheti vlerëson se pasojat e borxhit 450 milionë qytetarë do t'i vuajnë për një periudhë shumë të gjatë. Mirëmbrëma të nderuar shikues, jeni me lajmet qendrore të orës 19:05. Partitë politike më në fund u morën vesh edhe për pikën e fundit të marrëveshjes që ka të bëjë me kompetencat e ministrit të punëve të brendshme. Brenda 40 ditëve do takohen liderët e katër partive në shkruese të marrëveshjes së përzhinës për të përcaktuar edhe datën e zgjedhjeve. Kronikën me detajet e marrëveshjes mes grupeve të punës do ta ndjekim më vonë. Neve vazhdojmë me tjera informacione. E prori i drejtorisë së 5 të Goran Gryovski, cili është i dyshuar i për rastin Fortesa të prokurorisë speciale publike, është shkarkuar nga detyra ka bërë të ditur ministri i punëve të brendshme Mitko Çafkov. Shkarkimi është në përputhshmëri me normat ligjore, ndërsa Gryovski është në pushim mjekësor, ka thënë ministri, pa treguar se për çfarë arsye është shkarkuar e prori drejtorisë së 5. Gryovski është i dyshuar i kryesor në rastin Fortesa, të cilin e ka hapur prokuroria speciale publike. Ai së bashku me 4 të dyshuar të tjerë, mes të cilëve dhe ish-ministra e punëve të brendshme Gordana Jankulovska, ngarkohen se vitin e kaluar kanë shkatëruar sistemet për ndjekje të paligjshme të komunikimeve në vlerë prej 10 milionë eurove. Ndërkaq, Prokuroria Publike Speciale ka marrë sot sërish në pyetje kryetarin e komunës së Manastirit, Vladimir Talevskin, i cili dyshohet për keqëpërdorim prej 360.000 eurosh pasi ka fryr tenderet me çmime astronomike për transport. Pas marrëveshjes në pyetje, Talevski tha se nuk është fajtor. Kreu i manastirit Vladimir Talevski nuk ndjehet fajtor për manipulimin me mjetet e destinuara për transportimin e nxënësve. Pas marrjes në pyetje në prokurorinë speciale, për më shumë se 2 orë, ai madje u tha gazetarve se nuk ka pasur veprime të paligjshme gjatë zhvillimit të tenderve për transportimin e nxënësve. Bëhet fjalë për një proces të imponuar, nuk ka mundësi që të konstruohet një hajke tillë politike duke u bazuar në një incizim. Komuna e Manastirit punon në bazë të ligjit, nuk kemi bërë asnjë shkelje ligjore, gjithçka është transparente dhe këtë ne do ta vërtetojmë. Marrja e tij në pyetje erdhi pas përfundimit të paraburgimit shtëpiak 30 ditor, pas çka do dihet nëse Prokuroria Speciale do të kërkojë vazhdimin e paraburgimit, apo nëse Talevski do të lihet të mbrohet nga liria. Talevski është i dyshuar i kryesor në rastin transportuesi të prokurorisë speciale, së bashku me 22 personat të tjerë. A i dyshohet për keqë përdorim prej 360.000 eurosh, pas i ka fryr tenderët me çmime astronomike për transport. Talevski në prokurorinë speciale erdhi në shoqërit avokatit Nikola Dodevski, që është edhe avokati ish kryeministrit Nikola Gruevski dhe shumë zyrtarve të tjerë nga radhët e VMRO DPMNE-s. Ministria e Punëve të Brendshme ka zhvilluar aksioni policor Kojot, ku janë arrestuar 19 persona, ndërsa kërkimet vazhdojnë edhe për gjeqjen e 3 personave të tjerë. Numri 1 i policisë Mitko Çafkov tha se janë kryer bastisjet në 24 lokacione në Veles, Negotin, Gjevgjeli dhe në Shkup, në ndyshimi për kryerjen e veprave penale, bashkim kriminal, grabitje, paraqitje me identitet mashtrues, prodhim dhe lëshim në treg në mënyrë të paautorizuar të lëndëve narkotike, substancave psikotrope, kontrabandim me emigrant dhe keqëpërdorim të detyrës zyrtare. Nga të arrestuarit 5 janë policë, që të gjithë nga Velesin, ndërsa njëri prej tyre është komandant asistent. Sipas policisë, organizatorët e grupit kriminal janë 3 persona nga Velesi, njëri prej tyre policë. Ky grup që vepron që nga fillimi i vitit 2015 ka organizuar transport për rreth 559 emigrant. Gjatë bastisjeve janë gjetur pistoleta, bombë dore, pistoleta automatike e bluzë të marijuanës, municion për armë zjarri, dokument zyrtar, fatura për akte gjyqësore për kryerje të dokumentacioneve dhe shumë të tjera. Deputetët manipulues të BDI-s refuzojnë që të përgjigjen për falsifikimin e nënshkrimeve të tyre dhe keqëpërdorimin e parave të popullit. Deputeti Ramis Merko, në momentin që e kuptoi se po lajmërohet dikush nga televizioni Shenja,
me automatizëm mbyll telefonin. Televizioni Shenja tashmë 3 ditë me radhë po kërkon nga BDI qëndrim dhe distancim eventual nga veprimet e deputetit Musa Ibrahimi, Partia Ahmetit vazhdon të heshtë. Deputetët e BDI-s që kanë manipuluar listën e pranisë në parlament, refuzojnë kontaktin me televizionin Shenja. Tentuam që të parashtrojmë pyetje nëse do të heqin dorë nga imuniteti, nëse do të kërkojnë falje publike nga popullata dhe nëse do t'i kthejnë paratë e marra pa të drejtë, por asnjëri nuk e pa të udhës të përgjigjet. Deputeti Ramiz Merko në momentin që e kuptoi se po lajmërohet dikush nga televizioni Shenja, me automatizëm e mbylli telefonin. Merko është Ferikani, gazetare televizionit Shenja. Si jeni? Deputeti protagonist në manipulim, Musa Ibrahimi, nuk u lemrua fare, nuk u përgjigj as në SMS porosite tona. Me deputetin Jamin Sinani nuk arritëm të bijem në kontakt. Televizioni Shenja tashmë 3 ditë me radhë, po kërkon qëndrim dhe distancim eventual nga veprimet e deputetit Musa Ibrahimi, por Bashkimi Demokratik për Integrim nuk e ka parë të arsyeshme as të distancohet e as të dënoj veprimet e deputetve të saj. Pyesim përsëri, nëse BDI-a me heshtje po i miraton vjedhjet e deputetve të saj. Banorët e lagjes Dardania në Tetov kanë protestuar para objektit të komunës ku kanë kërkuar largimin e deponisë së egër që ndodhet në hyrje të qytetit. Ata i bën thirrje kryetares të Utarifi që të largojë deponinë ose të largohet ajo vetë. Protesta u mbajt vetëm disa metra larg rrugës së ombrellave ku komuna feston verën e kulturës tetovare. Çadrat përpjet qytetin e Mesjet. Me sloganet e këtila, vetëm disa metra larg rrugës së ombrellave ku komuna e Tetovës feston verën e kulturës tetovare, banorët e lagjes Dardania dhe qytetarët e tjerë të Tetovës protestuan para objektit të komunës, duke kërkuar largimin e deponisë së ngritur në hyrje të qytetit, pranë lagjes së banuar dhe objekteve afariste. Protestuesit në mënyrë simbolike sollën edhe qese me mbeturina para hyrjes së komunës, duke kërcënuar se nëse problemi nuk zgjidhet në afat sa më të shkurt, ata do të sjellin të gjithë mbeturinat e deponisë para komunës. Qytetarët e rikujtuan kryetarin e komunës së Tetovës të Utarifin se nuk kanë përmbushur asnjë nga premtimet kryesore, usjellsin e ri, ajër të pastër dhe largimin e deponisë së egër nga qyteti. Ata thanë se gjendjen në të cilën e ka sjell komunën, Arifi nuk mund ta mbuloj me ombrella dhe koncerte. Lokale, por jo vetëm asaj lokale, i bëjmë thirrje dhe qeverisë qendrore, se nuk i ka fat vetëm Tetova, i ka edhe Shkupi, të gjithë janë këtu të pajtorë, si në gjithë, faj është i lidhën nga poshtë lartë, po fajnë matë mathë i kemi ne që i durojmë këta. Ama kasino për më njëshen shumë mirjene, në Evropë jena ne, kasino në për qytetës kemi pa, vetëm jashtë e qytetit, vetëm këtu në Makedonia dhe në Tetov jemi të pa kasino më renda, a për me tërinë nuk kena ko, me tërinë të ani si i bajmë njërët tjerë që helmojnë me tërinë. Protestën e banorëve të lagjes Dardania e mbështeti dhe levize ekologjike e Koguerila. Arjani Gjaferi nga kjo levizje tha se komuna e drejtuar nga Teu Tarifi, jo vetëm që nuk zgjodhi problemin me ajrin e ndotur, por ka shtuar vështirësit për tetovarët duke hapur tani problemet të reja. Organizata e Koguerila sot ka përkrahur protestat të organizuar nga banorët e lagjes Dardania, të cilët ndodhen më afër deponisë e egër në Tetov, për të bashkuar zërin e protestës me ata, për të kërkuar ato që neve si qytet në takon dhe meritojmë, largimin e me njëhershëm të deponisë nga hyrja e Tetovës. Jeni dëshmitarë se javës që kaloi pati një incident atje ku u dojgjën beturina dhe djegja e beturinave ku ka edhe beturina mjekësore rëndon edhe më tepër ndotjen e ajrit. Në emër të komunës së Tetovës, drejtuesit e bashkësisë lokale Dardania i ka pritur drejtorin ndërmarrjes publike komunale Tetov, Xhelal Ceka, i cili pas takimit premtoi zgjidhje të shpejtë për problemin me deponinë. Ne kishim një takim së bashku me kryetarin e komunës së Tetovës dhe kryetarin e këshillit, me qytetarët, me grupin e qytetarëve, për të biseduar për shqetësimet e tyre. Shqetësimet e qytetarëve dhe njëkohësisht janë shqetësimet edhe tona si komunë, si ndërmarrje. Dhe ne pamarësisht gjithë problemeve, do të ju dini fare mirë, do të problemet fillun të paraqiten kur në mënyrë shumë të pa drejtë 8 komunave të regionit të Tetovës, të Pologu do të ju bloku rruga për Qeshpin për në Rusino.
Ndryshe, ditë më parë, televizioni Shenja vizitoi lokacionin ku ndodhet deponia e egër, ndërsa banorët u ankuan se jeta në këtë lagje është bërë thuajse e pamundur për shkak të erës së keqe që kundërmon e veçanërisht gjatë neteve kur persona të papërgjithshëm ndezin mbeturinat. Lëshimi eurobondit prej 450 milion euro nga Ministria e Financave dëmton dukshëm qytetarët. Kështu është shprehur eksperti ekonomist Abdulmenaf Bexheti, sipas të cilit qytetarët do t'i vuajnë pasojat e kësaj për një periudhë shumë të gjatë. Bexheti ka shtuar se mjetet e eurobondit nuk shfrytëzohen për projekte produktive. Ndërkohë në kumtesën e ministrisë në fjalë thuhet se mjetet e eurobondit do të shfrytëzohen për nevojat buxhetore për vitet 2016 dhe 2017. Maqedonia ka lëshuar në qarkullim eurobondin në vlerë prej 450 milion euro, me kamat prej 5.625% dhe periudhë 7 vjeçare. Nga Ministria e Financave kanë thënë se mjetet e eurobondit do të shfrytëzohen për nevojat buxhetore për vitet 2016 dhe 2017, si dhe për pagesën e borxheve. Megjithatë, ekspertët ekonomik thonë se kjo do të ketë pasoja të rënda për vendin. Eksperti kësaj fushë akademik Abdulmenaf Bexheti thotë se edhe pse për momentin shpëton arkën shtetërore, eurobondi do të ketë pasoja të rënda për qytetarët, madje sipas tij, ai do të ketë pasoja edhe për brezat e rinj, të cilët tani nuk kanë të drejtë vote. Kur ata gjenerata që do paguajnë barën, ndoshta një pjesë e tyre edhe nuk janë sot për sot me të drejtë votimi apo me të drejtë pjesëmarrje në vendimbarrje. Pse? Sepse një 15 vjeçar sot nuk merr pjesë në votim, në proces elektoral, dhe pas 10 viteve ku do paguaj borxhin, ai do ketë 25 vite. Dhe më i punësuar do paguaj barën. Pra e keni parasysh, këto janë implikacionet shoqërore, sociale të gjeneratave të ardhshme, përveç atyre implikacioneve ekonomike dhe financiare të drejtë pas drejtë. Sipas Bexhetit, mjetet e eurobondit nuk shfrytëzohen për projekte produktive, por ata i dedikohen institucioneve që janë të dëgjueshme për qeverinë. Mirë se si konsumon, se si shpenzon parat kjo qeverisje, tashmë është e dëshmuar, shumë herë e trajtuar, shumë herë e elaboruar, se mënyra e shpenzimit është mënyrë të një koqirit jo të mirë. Është një mënyrë e shpenzimit për motive konjunkturale, për motive kryesisht elektorale, të paguaj pagat më të rregullta, mundësisht pensione pak të rritura, transferta sociale, dhe po të shifni ka i destinojnë këta, kryesisht shkojnë të grupet e caktuara të interesit, qofshin ato edhe grupe sociale, qofshin grupe me interes politiko-partijak ditor, po qofshin edhe aspekte tjera të institucioneve të cilët tregojnë lojalitet. Procedura për lëshimin e eurobondit është bërë në koordinim me Ministrinë e Drejtësisë, përfaqësuesit ligjor dhe përfaqësuesit ligjor të konsorciumit të bankave në përmjet të cilave është lëshuar eurobondi. Banorët e fshatit Grushin që gjende një shumë kilometra larg kryeqytetit për çdo ditë përballen me të njëjtat probleme, me rrugë me gropa, pa ndriçim dhe pa ujë të pishëm. Ata thonë se hallet e tyre nuk kanë se kujt ja tregojnë, pasi sipas tyre, kryetari i komunës e ka vizituar këtë fshat vetëm kur janë nevojitur votat e tyre. Banorët e fshatit Grushin vazhdojnë të përballen me vështirësi të ndryshme. Rrugët janë të dëmtuara dhe me gropa, ndërsa problemi është edhe mungesa e ndriçimit publik. Me ujë të pishëm i gjithë fshati furnizohet vetëm nga një çezme, ndërkohë që pastërti në fshat e mirëmbajnë vetë banorët. Problemet i zgjidhin vetë dhe ankesat nuk kanë ku t'i adresojnë. Këto janë hallet e fshatarëve. Fshati jonë balafaqohet me shumë probleme. Cilat janë ato? E para pikën shë ujë, e dita sruja, e treta rrugë. Autobus kino vazhdimisht kur janë nxënësit. Gjashherë në ditë vjen, kur që janë nxënësit, kur do vjetë vjen. Uj, me rrugë me kejtë është problem, edhe me rrimën kemi problem. Rruga e virana, së ujë s'kena he, që disa e dekta. Kur në të vërtet ka qenë kryetari i komunës Brahim Ajvazi për të njoftuar me problemet? Këtë e tregojnë më së miri banorët. Unë e sa për di asë njëherë, nuk e kam pas njëherë. Po, ka vetëm kur për vota.
Ata thonë se e kanë humbur shpresat, se një dit kjo garnitur politike do t'u zgjidhë atyre problemet me të cilat përballen çdo dit. Shqipëria dhe Maqedonia kanë shkruar protokollin e bashkëpunimit për ndjekjen konstante ndërkufitare të personave të cilët shkelin ligjin. Ky dokument përcakton në detaje zonat, mënyrat, kushtet, rrethanat ku mund të kryhet ndjekja e personave që dyshohen si shkelës të ligjit në territoret e shteteve respektive. Sipas protokollit, tashmë është e mundur që njësitë policore të të dy palëve të kalojnë në anën tjetër të kufirit pa miratim paraprak, thjesht duke njoftuar palën mike për operacionin policor në momentin e kalimit të kufirit. Ndjekja e një personi të dyshuar nga policia e secilit prej vendeve mund të vijojë përgjatë linjës kufitare në një rreze deri 10 kilometra në brendësi të territorit të shtetit fqin dhe për një interval kohor jo më shumë se 60 minuta. Protokolli nxit shkëmbimin e përvojave të dy vendeve dhe rrit efektueshmërinë në luftë kundër drogave, trafiqeve ilegale, por edhe radikalizmit fetar e terrorizmit, thuhet më tej në njoftimin zyrtar të Ministrisë së Brendshme të Shqipërisë. Partitë politike më në fund u morën vesh edhe për pikën e fundit të marrëveshjes që ka të bëjë me kompetencat e ministrit të punëve të brendshme. Brenda 40 ditëve do takohen liderët e katër partive në shkruese të marrëveshjes së përzhinos për të përcaktuar edhe datën e zgjedhjeve. Ashtu siç u paralajmëruam në fillim të edicionit, tani keni mundësi që të ndjekni kronikën. Është arritur marrëveshje në mes të katër partive politike në nënshkruese të marrëveshjes së Përzhinos. Qeveria teknike të jetë e formuar 100 ditë përpara zgjedhjeve, ndërkaq data e zgjedhjeve të caktohet pas takimit të liderëve, i cili duhet të mbahet deri më 31 gusht të këtij viti. Lajmin për arritjen e marrëveshjes e dha ambasadori i SHBA-s Jez Bailey. Well, we have good news to announce today. Kemi lajme të mira, u arrit marrëveshje. Partitë u pajtuan që një vit pas marrëveshjes së Përzhinos të vazhdojë implementimi i saj. Ekipet negociuese u dakorduan që ligji për punë të brendshme që e miratoi qeveria kohë më parë të suspendohet deri më 1 janar të vitit 2017, ndërsa ministri i ri të ketë mundësinë të ndërrojë 15 kuadro. Partitë u zotuan të përkushtohen në zbatimin e reformave evropiane dhe se do ta respektojnë ligjin për prokurori speciale. Nikola Todorov i VMRO DPMN-s thash se është i kënaqur që është arritur marrëveshje dhe se me të njëjtën do të hapet mundësia për mbajtjen e zgjedhjeve fair dhe demokratike. Da, zadovoljen sam. Od toga što deneska može da obznanime deka imamo dogovor i VMRO DPMN i deneska i cijeli ovaj period dođaše po dogovor. Baravme da ima dogovor i da se stavi kraj na ova kriza koja što sada se nametne na celata država. Zadovoljen sam zaradi toga što su ovaj dogovor se otvara možnost da se organizira fair, demokratski, slobodni, kredibilni izbori на кој што ќе учествуваат сите и на кој што народот ќе одлучи. Ndërkaq Radmila Shekerinska nga LSDM tha se ministri i punëve të brendshme në qeverinë teknike që do të formohet 100 ditë përpara zgjedhjeve, do të jetë kuadër i LSDM-s dhe do të ketë të drejtë të bëjë 15 ndryshime kadrovike. Në početokut në ciliot ovaj proces, në fillim të këtij procesi u zotuam se fillimisht do të sigurojmë kushte për zgjedhje fair dhe demokratike dhe më pas do të sigurojmë datë për zgjedhje. Premtuam se edhe të gjitha veprimet e njashme që i ka ndërmarrë qeveria VMRO-s dhe BDI-s pa tjetër do të tërhiqen. Qeveria kalimtare do të kthehet, ndërsa ligji për punë të brendshme që ishte problemi madhë në bisedime, do të prolongohet deri vitin e ardhshëm. Kjo marrëveshje siguron që të përfundoj kriza e cila na mori shumë kohë dhe energji dhe të siguron kushte për zgjedhje fair dhe demokratike. Përfaqësuesi i BDI-s në bisedime Artan Grubi informoi se nga dita e shpalljes së rezultateve deri në formimin e qeverisë së ardhshme, në krye të Ministrisë së Punëve të Brendshme do të emërohet një shqiptar, i cili do të ketë mandat vetëm deri në formim të qeverisë. Marrëveshja gjithashtu parashë edhe përkushtim shumë serioz të parlamentit dhe qeverisë së Republikës së Maqedonisë për integrimin e vendit në strukturat euroatlantike, si dhe zbatimin e marrëveshjes së Ohrit apo provizioneve të cilat kanë mbetur akoma pa u realizuar, por njëkohësisht një lajm shumë i mirë edhe për shqiptarët, por edhe për të gjitha komunitetet në vend, është që për herë të parë që nga pavarësia e Maqedonisë në periudhën
pas përfundimit të mandatit të qeverisë për zbatimin e zgjedhjeve, ministri i punëve të brendshme do jetë një shqiptar deri në zgjedhjen e qeverisë së re që do del nga rezultatet e zgjedhjeve me 19 tetor nëse mbahet në atë datë. Ndërkaq Imer Aliu nga PTSH tha se partia që ai përfaqëson është skeptike që tre partitë politike të qeverisë së kaluar do të implementojnë këtë marrëveshje. Ne si Partia Demokratike Shqiptare vazhdojmë të jemi skeptik dhe mosbesues se tre partitë politike, qeverisë së kaluar dhe asaj që do të vijë më pas, do të implementojnë këtë marrëveshje. Sipas marrëveshjes së arritur sot, lista zgjedhore do të ketë dy lista speciale si anekse të listës kryesore dhe ata aneksin e parë me 171.500 persona dhe 39.502 persona në listën e dytë. Lista do të publikohen ndërsa personat në listën aneks B duhet të paraqiten në KSZ me qëllim që të sigurojnë të drejtën e votës. Lidhur me çështjen e mediave, palat janë marrë vesh që të formojë trupi përkohshëm për monitorimin e mediave gjatë periudhës deri në zgjedhje. Ky organ do të numërojë 5 anëtar, 4 të zgjedhur nga partitë në bisedime dhe të 5-tin që do të zgjedhin 4 anëtar pas emërimit të tyre. Pjesë e marrëveshjes është gjithashtu ÇLSDM të propozojë kryeredaktorin e RTVM-s, ndërsa kanali i dytë të transmetojë program 24 orësh në gjuhën shqipe. Sa i përket çështjes më problematike, ingerencat e ministrit të brendshëm, palët u dakorduan që ministri i brendshëm nga radhët e LSDM-s që do të emërohet 100 ditë para zgjedhjeve, të kenë të drejtën të bëjnë 15 ndryshime në strukturën udhëhecse të MPP-s. Deri më 31 gusht, liderët e katër partive duhet të prononcojnë nëse marrëveshja arritur sot është zbatuar dhe nëse po, të arrijnë marrëveshje edhe për datën e zgjedhjeve. Kreu i PD-s Rurzim Basha deklaroi votën për reformës në drejtësi pasi sipas tij u plotësuan dy kushtet e fundit të demokratëve. Parlamenti Europian dënon tentativën për grushtetin në Turqi, ndërkaq sipas SBA-s arrestimet pas tentimit të puçit janë të arsyeshme. Ndrojmë temë të informacioneve, kreu i PD-s Lulzim Basha shpalli si fitore të opozitës dhe deklaroi votën për reformës në drejtësi, pasi sipas tij u plotësuan dy kushtet e fundit të kërkuara prej saj. Janë për të ndarë lajmin e mirë, thanë në një dalje urgjente për media zotri Basha. Është rënë dakord që roli i misionit ndërkombëtar do të jetë rekomandues dhe vendimarrja i mbetet institucioneve kombëtare. Asnjë qytetar shqiptar nuk do të përjashtohet nga konkurimi mbi bazën e opinioneve, por vetëm mbi fakte sipas ligjit sqaroi ai rreth dy çështjeve të mbetura pezull. Konkludimi i këtyre çështjeve është edhe konkludimi me suksesi betejës së Partisë Demokratike për draftin, tha i kënaqur por edhe me emocion zotri Basha. Jam këtu për t'u treguar se PD është gati që nesër të bashkojë votat për draftin hibrid të miratuar mbrëmjen e dartë me dy çështje të dakorduara me Han, deklaroi kreu i PD-s Basha. Megjithatë ai paralajmëroi se ndasitë politike do të vazhdojnë të ekzistojnë. Problemet e mëdha që na ndajnë neve me qeverinë nuk mund të mbulohen nga asnjë akt politik, por në emër të zhësh shqiptari, në emër të gjeneratave që dhan dhe luftuan për një drejtësi të pavarur dhe një Shqipëri demokratike dhe për fëmijët, tha më tej kreu opozitës Basha. Parlamenti Europian dënon tentativë për grushtetin në Turqi. Komisioneri Europian për politikën e fqinësisë europiane dhe negociatat e zgjerimit Johannes Hahn, në lidhje me tentativën e fetos për grushteti, tha se ka qenë informuar për strukturat paralele në Turqi. Ndërsa Ivo Vajgl, antar i Sloveni Parlamentit Europian, e ftoi Bashkimin Europian të lërë më njanë Budestin dhe t'i japë një mundësi reale Turqisë në rrugën drejt BE-s. Në një mbledhje të jashtëzakonshme të Parlamentit Evropian është diskutuar mbi gjendjen në Turqi dhe tentativën e fetos për grushtetje atje. Gjatë fjalimit të tij në këtë takim, deputeti gjerman dhe njëkohësisht kryetari i Komitetit të Punëve të Jashtme të Bashkimit Evropian, Elmar Brok, tha se ka një rrezik për largimin e Turqisë nga Bashkimi Evropian. Ka një rrezik për largimin e Turqisë nga BE, por për këtë gjë nuk duhet të flitet me tone të qarta, pasi është ende herët. Një miratim i mundshëm i dënimit me vdekje do ta bën të shkëputjen e marrëdhënieve mes Turqisë dhe BE-s. Komisioneri Europian për politikën e fqinësisë europiane dhe negociatat e zgjerimit Johannes Hahn në lidhje me tentativën e fetos për grushteti, tha se ka qenë informuar për strukturat paralele në Turqi. Muaj më parë më kanë informuar se kanë në dorë lista të antarëve televizijës gjyle në strukturat shtetërore të Turqisë. Ndërsa Ivo Vajgl, antari Sloveni PS,
tha se e kanë të qartë dhe janë të vetëdijshëm që në Turqi ka një strukturë paralele. Ai ftoi Bashkimin Evropian të lërë me një anë modestinë dhe të japë një mundësi reale Turqisë në rrugën drejt Bashkimit Evropian, pasi sipas tij ajo ka edhe alternativa të tjera si kurse ka çdo shtet. Turqia është shumë e rëndësishme për BE-n dhe marrja një shtetit musliman në këtë union do t'i jepte një herë për gjithmonë fund pretendimeve se BE-ja nuk do vend musliman në këtë union. BE dënon tentativën për grushteti, por shprehu edhe shqetësimet e saj në lidhje me arrestimet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë mbështetur Turqinë për hetimet dhe numrin e madh të arrestimeve që janë kryer pas përpjekjes për grushteti nga ana organizatës terroriste Fethullah Gji, struktura paralele shtetërore, raporton agjencia Anadolu. Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit Mark Toner në konferencën për media në Washington për numrin e madh të arrestimeve dhe pezullimeve pas tentimit të grushtit shtetin në Turqi, tha se ato janë të arsyeshme dhe të ligjshme. Nëse dëshirojmë të jemi të hapur, qeveria turke ka nisur hetim kundër pjesëmarrësve në grushtin e shtetit, për të zbuluar se çfarë në të vërtetë ka ndodhur dhe për të siguruar popullin e saj, ka thënë Toner, duke shtuar se ai u kupton qeverinë dhe popullin turk. Ata ndjejnë se janë përballur me kërcënim serioz. Në të njëjtën kohë mund të shohim edhe një numër të arrestimeve. Pas ngjarjeve të së premte së mbrëmë, ne i bëm thirrje qeverisë së Turqisë që të jetë e qetë dhe stabile dhe të përmbahet standardeve demokratike që ofron kushtetuta dhe sundimi i ligjit, tha Toner. Ai rikujtoi se Turqia është aliat i NATO-s dhe se qeveria turke është në një stres të madh pas tentimit të grushtit ushtarak. Asambleja Kombëtare e Francës ka miratuar zgjatjen e gjendjes së emergjencës për 6 muaj të tjerë deri në janar të vitit 2017. Lëvizja vjen pas sulmit vdekjeprurës të javës së kaluar në Francë, gjatë të cilës humbën jetën 84 persona dhe vjetra të tjerë u plagosën, kur një terrorist drejtoi kamionin e man me qira drejt urmës së njerëzve, mes të cilëve dhe shumë fëmijë që po festonin ditën e Bastijës. Gjendja e emergjencës në Francë është futur në fuqi që pas sulmeve terroriste në Paris gjatë nëntorit të vitit të kaluar, ku mbetën të vdekur 130 persona. Kryeministri francez Manuel Valls tha se Franca duhet të jetë përgatitur të presë të tjera sulme terroriste, pavarësisht masave parandaluese të ndërmarrë nga qeveria drejtuar prej tij. E di që këto fjalë janë shumë të rënda për t'u thënë, por është detyra ime t'ju paralajmëroj. Do të ketë të tjera sulme terroriste dhe mund të ketë të tjerë viktima të pafajshme. Ne nuk duhet të mësohemi kur me terrorin e ta konsiderojmë atë zakonshëm, por duhet të mësohemi të jetojmë me një kërcënim të tillë, tha Valls. Të paktën 17 ushtarë u vranë në sulmin mbi një bazë ushtarake në Mali. Ministri i Mbrojtjes të Malit, Tiemann Hubert Koulibaly, njoftoi se personat armatosur që veprojnë brenda grupit etnik Peul kanë kryer sulm ndaj një baze ushtarake në rajonin Nampala pranë kufirit me Mauritaninë. Ai konfirmoi se 17 persona u vranë dhe 35 të tjerë janë plagosur. Koulibaly ka thënë se të plagosurit janë hospitalizuar në spital dhe se pjesëtarët e forcave të sigurisë kanë situatën nën kontroll. Sipas tij, në ditët e ardhshme do të merren masa të gjera në luftën kundër grupeve terroriste. Presidenti i Malit Ibrahim Boubacar në takimin e mbajtur me zyrtarët e sigurisë së vendosur që në disa pjesë të vendit të shtohen masat e sigurisë. Përgjegjësinë për sulmin më herët e ka marrur përsipër grupi ANSIPR, që punon për mbrojtjen e peulës. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen, natën e mirë nga unë.